Tema, qeveria si menaxhere. Roli qeverisë në menaxhim. Ofrimi një stabiliteti ekonomik. Qeveria ndërhyn në ekonomi nëpërmjet politikave monetare dhe fiskale për të zbutur ashpërsinë që ciklet e biznesit kanë në familje dhe firma, për të ulur papunësinë duke stabilizuar çmimet dhe duke ndihmuar në rritjen ekonomike. Lishmëndarje të ardhurave. Qeveria ndërhyn në ekonomi nëpërmjet politikave të arsimimit, shëndetit publik, trajnimit dhe ritrajnimit dhe subvencioneve për bizneset në zonat më të varfra të vendit për të zbutur varfrin. Politika të rishpërndarëse në përmjet taksave dhe sidomos në përmjet politikave sociale në kraun e shpenzimeve buqetore ka në fokus ulljen e papunësis dhe zbutjen e varfëris. Qeveria si pjesmarse në treg. Në një ekonomi tregu, ekzistojnë disa të mira dhe shërbime që nuk mund të ofrohen nga sektori privat. Këto kategori njihen si të mira publike, qëllimi të cilave është që të ofrojnë njerëzve disa shërbime dhe të mira, të cilat në mënyrë private nuk mund të ofroheshin. Shërbimet të tilla janë: siguria kombëtare, ruajtja e rregullit publik, mbrojtja nga zjarret. Për të realizuar këto të mira publike, qeverisë i duhet të menaxhojë të ardhurat e saj. Buxheti i qeverisë. Buxheti është një plan financiar në të cilin paraqiten të ardhurat dhe shpenzimet e parashikuara për një periudhë të caktuar 3 mujore ose vjetore. Objektivi kryesor i buxhetit është të lehtësojë dhe të mbështesë një rritje ekonomike të lartë, të qëndrueshme dhe të drejtë. Shpenzimet e qeverisë ndahen në dy kategori kryesore. Shpenzimet kovente janë shpenzimet jo kapitale, të cilat kryen pothuajse çdo ditë për të mbuluar veprimtaritë e qeverisë. Përfshihen pagat e punonjësve të administratës, pagesat për interesat e borxhit, pagesat për pensionet, sigurimet shëndetësore, pagesat e papunësisë dhe mbrojtjes sociale. Shpenzimet kapitale përfshijnë çdo shpenzim që qeveria kryen për investime afatgjata. Përfshihen investimet për shkolla, spitale, infrastrukturë. Të ardhurat e qeverisë për të mbuluar shpenzimet e saj, qeveria mbledh të ardhurat në buxhet, të cilat burojnë kryesisht nga taksat. Qëllimi kryesor i taksimit në një ekonomi është krijimi i burimeve të financimit për funksionet dhe shërbimet që qeveria duhet të plotësojë. Më kryesorët janë arsimimi, shëndeti publik, rendi publik, siguria kombëtare, investimet infrastrukturore, mbrojtja sociale. Arsyet që qeveria mbledh taksat. Qeveria përdor taksat për të zvogëluar hendekun e pabarazisë në shpërndarje. Qeveria përdor taksat për të mbrojtur industrinë vendase nga konkurenca jo ndershme e vendeve tjera. Qeveria i përdor taksat për kufizimin e mallrave që konsiderohen të ndëmshme për konsumatorët. Qeveria i përdor taksat e gjelbra që synojnë mbrojtjen e ambientit duke përmirësuar cilësinë e jetës dhe zhvillimin e qëndrueshëm.